Ted persona o arrestuan një dit pas shpëndimit të zjarit në Elbasan mes policisë dhe pjestangve të fisit Çapja. Tre nga të arrestuarit nga specialistët e krimeve të rënda në drejtorinë e Elbasanit janë Florin Çapja, Ardian Çapja dhe miku i tyre Bledar Muça. Ky fundit 4 ditë më parë mbeti plagosur letë një atentat që u bën ndaj Florin Çapjes. Të tre personat e mësipër ndryshojnë të kenë qëlluar me amzjarri në drejtim të forcave të posaçme të policisë, të cilët ishin duke kryer veprime operacionale dhe procedurale në lagjen e Min Matrexhiu në Elbasan. Çështja dëvotohet nga Prokuroria Krimeve të Rënda në Tiranë për vrasje në rrethana të tjera cilësuese, kryer në bashkëpunim, si edhe për akuzën për udhim dhe mbajtje pa leje të armëve luftarake. Ndërkohë, 5 personat e tjerë të arrestuar nga Bluti Elbasanit dyshohet se kanë kryer veprime për të penguar zbardhjen e të vërtetës. Si provë materiale, një ditë pas përplasjes janë sekuestruar dhe 4 automjete luksoze, 2 automatik, 4 pistoleta, 10 trafishek, një radiomarse dhe 5 celular. Mbrëmjen e së mërkurës, për balë një kompleksit të njohur në Elbasan pati shkëmbim zjarri me santarve të fisit Çapja dhe agentëve të policisë të veshur si civil, duke ndjerë të rrezikuar nga një tjetër atentat. Ata qëlluan mbi makinën agentëve të policisë që ishin në një mision vëzhgimi.